Lux është punë, qefi është punë që duhet me pagu. Po, edhe njerë puna bëjmë telefonin. Urdra. Razman për hetë sundit. A i kështë lejtu të shmime për me knu në tërdo asma? Apo do me thirë ndarë së me knua? Jo, jo, shmimet... Shmimet janë tashqyshme. Tashqyshme. Ja, po e ja vlem, për një atmosferë të mirë, ju lutem. Normalisht, muzika është luks, është punë, qefi është punë që duhet me pagu, po. Mirë, po, se cili këngëtar, se cili artist, e ka çmimin e vetë dhe është... Pa tjetër, garant nështa personin në fjallë, këtë vetë na i darsën, po besoj të kanë mbush ato rezervimet. Fejes, më falj. S'pas ka vem për këtë vetë, le vitin tjetër. Kur je, dhe me thonë tavolin me njerë që rrenë zakonisht, atë kërkohet ma shpesh me këndu një kongë, apo një të mirë mja u zbardhë, dhe ose mja u ndreqë? Më kërkon... Kja para nuk më bezdisë. Unë kur këndoj, këndoj me shumë qef, edhe për shosri, edhe... Po, normalisht, kur ka edhe një instrument shosruse së një diqka, po... Nuk kursim, dhe më thonë, në atë aspekt. Edhe nëse du të mja bo qefi një shokot, ose po. Disa meqve që jemi tavolin, e bëj me shumë dëshirë, po... Qa me bo e keni këtë talent? Po, ajo tjetra është pak ma bezdishme, po këtëm, ajo puna e stomatologjisë... S'konvenon, a? Jo që s'konvenon, po... Po, shpesh herë, ose në lokal, ose dikun, dikush e qelgojnë, thëtë këshyre, ja, ja, kjesë është në regullë, ju lutë. Nuk është regullë, për atë i thëmë, ej, këtu nuk është veni, hajde në ordinancë, edhe shikojme, bëjmë kontrolën, po, a është vetë i stikë ti njështë, vetë i bëmë përshtypje me... Ja, brezë në shqiptarë, këna që me shvizur ose në njere. Po, që am pëtë të edhe jo, me i një zbarë. Po, e përme, fillim, që kejtë interesi, kejtë stopit, ashe se zgjedhë një onim për krejtë këtëne, mu me eliminojnë se këtë. S'ka problem, po, s'ka lidhja. Jeni pisarën gjithë. O, falem derit. E lam valdrinë. Ja, s'pindrojnë, asë të dyrimi, pas ka ndrejtë qëta është për mdo këtë për që atë s'po kërkanë. Jo, valas, nuk, s'kesh aton që ti ka falë, zoti. Në kryere dhe tyrës. Apo më drekon një shka drejt. A kanë qenë prind ata që të kanë shty tek stomatologjia, si krej shqiptar që kena pas prind, a, dush mu bo mjek, a, dush mu bo mjek. Po, e sistemi ka qenë ma shumë i babës, po më nej në shkollë të mes me kolim regjistru, se basa nej na imi pjekë edhe dhe më thonë kemi ditë me vendosë. Po, tani ato vendimet janë. Po, i sistemi ka qenë i ti për me u regjistru në shkollën e mesme, si teknikë e dhëmbe. Ose ne, ajo, ka vazhdu dëshira. Ka vazhdu dëshira vetë, po raportet me nënën, si që ndrojnë? I kemi po a ka njerë do poste. Raportet me nënën janë... Si me nënën, mu. Si me nënën, nuk di njerë se qëfar fjallë me gjithë me përshkru, po këtën. Së po di qëfar fjallë me zgjedhë, dhe më thonë, edhe për nonën dhe për babën, dhe më thonë për prindë, ne ju kemi shumë bërgjë, edhe nuk mundi me mjë u këthi kur, ato se s'ka kanë bota për neve, s'ka kanë sakrifiku, mirë po, së do pak mundomi me respekt dhe me dashuri me u këthi. Me ja u këthi.